Përfaqësues të lartë të Bashkimit Evropian, të Vendeve Anëtare të Unionit të Ballkanit, por edhe mjaft shtete për tej kontinentit evropian, bëhen së bashku për Shqipërinë me 17 shkurt në Bruxelles. Në orën 14:15, presidenti von der Leyen dhe kryeministri shqiptar Edi Rama do të nënshkruajnë programin e financuar nga Bashkimi Evropian, mbështetje për Shqipërinë në rindërtimin dhe rihabilitimin pas tërmetit, me një vlerë prej 50 milion eurosh. Pas kësaj, presidentja do të qelë konferencën në orën 14:30 së bashku me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama dhe me presidentin e Këshillit Charles Michel. Qëllimi i konferencës që do të zgjasë për rreth 5 orësh mbledhja e fondeve në mbështetje të përpjekjeve të qeverisë shqiptare për rindërtimin dhe rimëkëmbjen e vendit pas tërmetit. Në bashkëpunim edhe me institucionet ndërkombëtare, qeveria ka llogaritur se dëmi i shkaktuar nga tërmeti 6.4 ball që goditi vendin tonë në 26 nëntor ka vlerën e 985 milionë eurove. Në konferencë, koordinatorja kombëtare e vlerësimit të nevojave të pas katastrofës, Milva Ekonomi, do të prezantojë raportin e vlerësimit, ndërsa ministri për rindërtimin Arben Ahmetaj do të paraqesë mekanizmat financiar për kanalizimin e fondeve të rindërtimit. Në fund të konferencës, Ursula von der Leyen do të mbajë një konferencë përshtyt me kryeministrin Edi Rama. Ndërkaq, aktiviteti do të paraprihet nga një takim informal të dielën në mbrëmje në ndritimin e presidentit të Këshillit Evropian, Charles Michel, me përfaqësues të Ballkanit Perëndimor, ndërsa të ënën në mëngjes ministri i jashtëm italian do të mbledhë homologët e tij të Bashkimit Evropian në një tryezë të posaçme për Shqipërinë, ku do të diskutohet mbledhja e sa më shumë fondeve për rimëkëmbjen pas tërmetit.